Përshëndetje miq të dashur. Ja te kemi së bashku në rubrikën e kuzhinës në Report Televizion. Kam ardhur sot në një nga lokalet që ndodhet në qendër të Tiranës, madje edhe tepër i hershëm, pasi këtu kanë lindur takime nga më të ndryshmet. Jemi tek 1 maj me rapin mallështor. Këtu jam me shefin e kuzhinës, me shef Benin, që do të gatuajmë së bashku. Do gatuaj shef Beni me mua, por dhe me ju. Në ndishtni. Shef Beni, mirë se gjitha. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë. Si dukeni? Mirë, si e kalon? Mirë, falenderoj. Është një vend ku ne shpesh erdhëm takime. Pim kafe, pim dhe një lëngë të freskët, apo dhe ushqehemi. Ky është një vend shumë i përshtatshëm për klientelën, sidomos klientelën e vjetër të Tiranës, ku lehen takimet e hershme dhe ku njerëzit takoheshin edhe për festa, dhe për biseda, dhe për takimet e tjera. Kështu që kjo është një nga lokalet e para të Tiranës, ku takimet kanë qenë shumë të mëdha, dhe më thonë edhe njerëzit kanë ngelur shumë kënaqur nga restoranti ynë. Ma të janë lidhur dhe miqësira, apo jo? Pa tje, dhe miqësira. Ne organizojmë shumë festa, shumë festa familjare dhe shumë takimet e tjera që bëhen që nga seminaret, dhe të koktejet, dhe edhe këte festat e ndryshme që ekzistojnë. Po, është shumë e vërtet, sepse këto i kemi jetuar dhe veç. I kemi jetuar dhe veç. Tani, ne duhet të gatuan. Të gjitha presin, se unë nuk jam vetëm, jam me shumë e shumë të tjerë që në ndjekin. Me që është edhe ora e paradites, ku ne fillojmë pregatitjet e dregës, sot kemi nduar të bëjmë një makaron të freskët, që tërgojmë familjarëve të ndryshëm edhe klientëve të tjerë që kanë qef të gatuajnë edhe ata që kanë pasion kuzhinën, makarona tip di spageti me lëng portokalli, me lëng panxhari, makaron freskët edhe me përbërësit që janë ullin të jeshil, ullin të ezi, janë një kokër purdhë, pak spes djeks. Një kokër apo një tërbil? Një tërbil, një tërbil. Pak rreth 80 gram kaperi, që janë të kaperi që janë të, si thuhet, ndryshe janë soto konservuar, soto sale, po që janë të shplara dhe janë gati për të gatuar. Në fund fare, ne do përdorim edhe pomodorinin, edhe buratën, e cila shkon shumë bashkë me borzilogun e freskët. Duket një makaron e mrekullueshëm. Duket një makaron shumë është i lehtë dhe është shumë gustos, si më thon, shumë e vlera. Po. Për shijet e verës, që është sigurisht panxhari. Që është panxhari në radhë parë, që është i freskët. Janë makaronët e freskët që janë vezët, mielli. Po. Edhe përbërësit e tjerë që po. Mban këmbë pjatë. Mësuar që të përgatisim herë pas here, makarona me ngjyrë, me perime të ndryshme që nga karota apo spinaqi apo edhe perime të tjera për të marrë ngjyrën dhe vlerat e tyre. Këto japin një shije. Këto kemi me panxharin. Këto kemi me panxharin. Këto i jep një shije tjetër salcës, edhe makaronit, në krahasim me makaronat e zakonshme që përdoren, domethënë, makaronat industriale. Industriale, po. Sigurisht, të freskët janë akoma dhe më të mira. Më të mira. I bën në çast për ne dhe për fëmijët tanë. Kjo ka dhe një favor tjetër që makaroni freskët ka kohën më të shkurtër të gatimit dhe për anvisat, përveç vlera ushqimore. Qartë, mirë. Ndoshta dhe për shumë gjëra të tjera, për vlerën e panxharit mund të flasim gjatë kohës, tani për nësimin e verës, për të përftuar një lëng të mrekullueshëm, për të ushqyer. Po, përveç gatimit ne përdorim në restoran, to përdorim edhe gjë për panxharin, për jo, në bare, për lëng panxhari që preferohet shumë, përveç lëngut portokallit edhe frutave tjera. Ne bashkimi i panxharit me karrotën, është shumë ushqyeshëm. Mirë, ne do të fillojmë se ne po turim bashkë. Mund të flasim gjithë ditën. Kështu që e mira është që ne fillojmë përgatitjet. Sot ne kena në lokal përdorim një makineri që cila ka vlera për të shpejta për përgatitjen e pastës. Përdoret në porcione të vogla, deri në 4 porcione dhe është ka kohën në momentin që të përgatit salcën, është gati dhe pasta, makaroni. Mirë, atëherë e fillojmë. Për
një racion për 2 porcione, kemi 250 gram farina 00. Miell. Miell 0, tipë 00. Mund të bëni një pyetje tani sa të përgatisim brumin, përdor disa shprehje italiane, të cilat janë edhe në kuzhina. Edhe në kuzhina i dëgjojmë. Ne shpesh, po, unë kam punuar shumë kohë në Itali. Edhe pra ne na ka ngelë si shprehje që përdorim më tepër ke ingredientet përdorim fatkesish përdorim gjuhën italiane. Ne duam ship. Ne duam ship. Po që njihen, po që njihen edhe nga personeli i kuzhinës edhe nga po, patjetër nga kushdo. Edhe nga kushdo tani kur flasim, domethënë edhe me kamarierët që janë profesionistë në shërbim. Njihet edhe gjuha kuzhinës. Po. Pasues edhe kamarierët janë gjysmë kuzhinjera për të shpjeguar pastat. Mirë, e përgatisim. Atëherë fillojmë. Do më thënë është një makineri që bën dhe brumin. Kjo makineria pregatit pastën për 10 minuta. Atëherë marrim miellin 250 gram. Pastaj pregatisim masën tjetër. Masën e vezës. Kjo është kupa që e më e kjo është një masë e cila është konstante për 200, një kokër vezë është e barabart me 60-65 gram, por për të pregatitur masën kësaj duhen rreth 90 gram. Po. Që për të shtuar masën e miellit. Për të shtuar masën e miellit, për arsye se tipi i makinerisë pranon gramaturat sakta. Nëse gramaturat nuk janë sakta, atëherë pasta nuk del në cilësinë e dur. Do dali omë më e njom, e cila nuk lejon, domethënë këtë tip makinerie, domethënë dhe nuk ka atë cilësinë e dur. Atëre i kemi të nënvizuar ato gramaturat. Po i kemi të nënvizuar gramaturat ku shkojnë rreth. Do të them veza bashkë me lëngun. Bashkë me pangjarin duhet të jenë 90 gram. 90 gram ose 90 ml? 90 ml. Po. Shumë bukur. Ngjyra është e sosur, a? Atëre. Ve makinerin në punë. Kjo është një ndihmë e madhe, veç. Kjo është një ndihmë e madhe si për ne, ashtu edhe për ambisat që përdoren. Kjo makineri nuk është se është një makineri shumë e kushtueshme, është një makineri që mund të përdoret nga një masë e mirë e njerëzve. Shtojmë edhe sasinë e pangjarit bashkë me vezën. Me vezën. Shikon, ne ambisat jemi mësuar që të jemi sa më praktike. Ndonë njerë i kemi këto aparatura në familje tona, ndonë njerë që nuk i kemi. Me të njëtë në gramaturë do të bëjt dhe me duar? Jo. Si me ndonë? Atëherë, për të bërë pasta freskët ka një gramaturë tjetër. Po. Për në 100 gram miell, farinë, miell tip po. 00, përdoret një kokër vezë. Ajo përdoret për sa ke nevojë, për sa persona mund të bësh të brumin. Për shembull, qoftë jemi 4 persona duhet përdorim 400 gram miell me 4 kokra vezë. Edhe vajtë njëri nga gramatura e vezës, ëh? Po, vajtë gramaturat e vezës shkojnë zakonisht 65-70 gram. Po. Por kjo është e përshtatshme për të krijuar një masë, një masë për 4 persona, të cilët mund ta përdorësh në forma tjera. Ne kemi makineri tjetër që përdorim për taliatelet, për papardelet, për raviolin, për lazanjën. Që bëjmë për prenotimin. Kjo është praktike për 3-4 veta që na vjen në tavolinë për momentin. Edhe një ditë kam se e di që ndodh shef Beni, ndodh që ndoshta dhe ju e keni provuar kur ndiqni një emision apo ndiqni diçka jeni kurioz, ëh, gjithmonë lind ndonjë pyetje duke ndënjur atje, duke parë në ekran, ëh. Edhe unë mendoj që jam në mendjen e atyre ambisave. Kjo gramaturë e lëngut. Sapo makineria po nxjerr pjesën e parë të pastës. Shumë. Mbas 3 minutave përpunimi, makineria fillon të nxjerrë pjesën e parë të pastës. Kjo është një leci në fakt. Kjo është një leci dhe është një leci shumë bukur. Kemi edhe mjetin prerës të pastës për të Për arsye se makineria ka të gjitha përbërësit, të gjitha ato. Po, patjetër për ta punuar si duhet. E di se çdo pyesja, do pyesja këtë gjatë kohës që bien
Bie, spagheti që sasia e lëngut 90 gram që ne hodhëm këtu në makineri me miellin 250 gram. E njëjta sasi lëngu do të jetë edhe me duar kur e bëjmë bumin. Po, e njëjta. Kjo është një masë që që jep për ngjyrë dhe për shije pastës. Po, sigurisht. Jep dhe vlerë. Jep dhe vlerë ushqimore. Patjetër. Pasi e dim që ka në përbërjen e vet pancari vitaminën C, po ka hekur fibrat e pancari, masi kemi shtuar janë shumë të mira edhe për ushqimin në gjak. Kështu që është një bim e cila në ndimon shumë për toksinat në organizëm, që lufton për t'i hequr ato, për t'i blokuar ato. Kështu që kemi shumë, por ne nuk do flasim për këtë. Ne do flasim për anën teknike të përgatitjes, apo jo? Po, për tipin e pasës. Tipin e pasës, shumë bukur. Po, mund të temi që në këtë formë mund të përgatisim dhe me lëngje të tjera, ngjyra të tjera. Po, ka dhe tjera, mund të bësh edhe me bizele, mund të bësh edhe me spinaq. Pikërisht. E rëndësishme është që është e freskët. Për bërësish për t'i dhe ngjyrën. Kjo vaj dhe nga shijet e njerëzve? Po, pa tjetër. Aroma, shija, të gjitha kanë të bëjnë. Shumë bukur. Tani, e rëndësishme është përshtatja me salcën. Përshtatja me salcën. Si me në. Për salcën, kjo është një përshtatje e dobishme, do më thonë edhe për stinën, edhe për tipin e spagetit, do më thonë. Është një paste letë, me... Mund të quajmë të letë, ëh? Mund të quajmë letë, për arsye se edhe stina nuk pranon shumë ingredienta. Pikërisht. Kështu që? Edhe ulliri, kaperi... Sepse, e di se shtonë ata studiusët tonë që pancarin, si ku ta konsumon në dimër, është shumë e mirë se të shtonë energji. Të jepë ngrohtësi dhe shtonë energji. Por që lëngu i saj, edhe në verë është i të mësoshën. Si do mos po ta bashkojmë me karot, apo me lëngë portokalli, është i më rëzbëndi. Mirë. Atëherë, pas të po thuaj se kemi gati, dhe më dhe makineria e bëri punën e saj. Po, e falenderojmë atje, apo jo? Kështu që, nisi me përgatitjen e salcës. Po, atëherë nisi me përgatitjen e salcës, që nga duhet të ame, e përshisim dhe njerë. Nga duhet, për këtë pjatë duhen rreth 100 gram ulli jeshil të prerë, pa bërtham, 100 gram ulli të zi, edhe këto të prerë pa bërtham, një kogër hurdh, prer imët. Ja ta shojmë konkretisht, Beni? Shumë mirë. Ja ta shojmë konkretisht. Atëherë vazhdojmë. Na nevojiten 2-3 lukë vaj ulliri. Po. Që ne guzhinjerë zakonisht i hedhim me sy. Po, e keni mësuar gramaturën. Është e vërtetë. Hurdhën, e cila ne e shtypim dhe e kemi sa për aromë. E hedhim deri në momentin që ajo të marrë ngjyrë verë dhe pastaj e heqim. Sa të marrë aromën e salcës. Hedhim ullit që i kemi gati. Janë makarona që janë të preferueshme. Janë preferueshme. Dhe edhe kapër që i kemi të shplarë nga ujë kribë, i prezin që t'alëshoj më mirë aromën. Kemi edhe pomodorinit. Ka njerë si kur mendojemi shumë që do të bëjmë një salcë për makaronë. Jo, këto janë pasta e... Shpesh herë, do më thënë, makaronet me tipit me pomodorini janë më të leta edhe më praktike dhe janë më të shpejta në komunikim edhe këta. Kush është ajo ose cili është si thua se sekreti një salce që na mundon neve nga një herë themi po ata zihej shumë, ata zihej pak. Si mendon shef Beni? Është një gjë për të menduar, për të bëjnë... Jo, për guzhinën nuk ka në, do të nuk ka në filozofit madhë për krimin e pasave, për arsye se në qofë se ti i ke të gjithë për bërësit, për para, për shumë, kryon salca me brokoli,
krijonca me perime të ndryshme, krijon salca ose salca primavera. Po, duke përdorur dhe këto spekun për të pomodorinë këto dalin gjithmonë pas atleta legjera. Që për pra nuk ka, më mund ta them me pak fjalë që nuk është në një gjë e mundimshme. Pak. Po. Vert bardh. Po. Plus pastaj i lem momentin e bulitorit. Gjatë kësaj kohe që kryejm salcën, dozim edhe makaronat. Dozim edhe makaronat. Makaronat që do të thotë se i kemi kaluar pak. Sa i kemi që pa i shpërbër për përbërësit e kësaj, do të them, i shumë me verë të bardhë dhe pastaj i lem pak që salca të lidhet. Ose më mirë të themi të avulloj. Të avulloj vera, se të avulloj vera dhe pastaj fillon edhe lidhet edhe salca vetë. Po. Në fund fare kësaj do i shtojmë para se sa salca, kur salca është gati e lidhur, i shtojmë edhe pak spec djegës, kjo është sipas dëshirës. Po. Sipas njerëzve që preferojnë. Në fakt në vap edhe shkon në spec djegës. Faktikisht kjo është për të sepse këto vendet e nxehta që i përdorin shumë nga India e Azia këtej. Nuk janë fare paqirinë, pasi janë vëllet të nxehta, kemi te për infekcionat e sëmundjet të ndryshme, dhe kjo ndihmon për të luftuar ato. Kështu që, se themi në njerë, e kemi diskutuar dhe në mes nesh që, ua, është vape dhe s'kemi se si, jo, mirë është të marim. Mirë! Tani, kemi momentin e zirës së pasës, për rreth 2-3 minuta pasta është gati. Pra është një makaron e cila zihen shumë shpejt. E fresta në ndryshim me atë industrialen që ne kemi. Kësaj paste, momentin që në fund fare i hedhim edhe pak rigon. Po, edhe rigon pak. Po, për rigon kërshije, me qënë se janë kapërit, ullit dhe këto tjerë. Edhe në fund fare, vendosim edhe buratën, sipër. Në fund? Në fund fare, në basi ta kemi... Do të shojmë atë se kur është momentin. Mund të marim pak shetë bini, të shikojmë këtu në kamera, momentin, do të thënë, nuk kemi, nuk lëmë, mi të themi, që të shpërbëjnë elementët që kemi edhe të kamë. Jo, nuk kemi shumë lëmë, ka jo është vetëm sa për të dhënë shie dhe për të... Po, pikërisht, tani do të shojmë erëzat? Në fund fare, në momentin që ne i kena gati, në mënyrë që t'jenë sa më të shtojmë erëzat, shumë edhe pak i bëjmë gati dhe erëzat. Në fakt, makaronat janë shumë të mira, sepse ka nga njerë Shef Beni diskutime të tila që unë nuk ka makaronat, se jam e dietë. Jo, makaroni është një pas shumë e tretë, sidomos makaronat fresa, është një produkt që tretet letë. Kur bën ziljen e durë, që e le al dente, apo jo? Që e le al dente, dhe që... Që ka mëqin e tretja në organizëm. Po, nuk ka asë nga ato që pretendojnë që makaronit të shëndosh, është një teorie vjetë që makaronit të shëndosh, se shumica e tuajve, pakën... Edhe shqiptarëve tani, se në pëmërë... Kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar, është vërtej. Në vatin e dregës... Do më tonë preferojnë vetëm në salat antipasta ose i pjatë di pasta, një makaron. Një makaron që mund të shkoj gramatura dhe në 80 gram, 100 gram. 100 gram, plus për bërësit shkoj ke rreth 150 gram. 150 gram. Po është një pjatë e plot, apo është një prima pjatë, pjatë e parë. Ajo është pjatë për femrat është i pjatë e plot, nërsa për meshkujt ka nevoj për diska tjede, do më tonë. Përësit. Atëre, makaronin e kemi gati. Po. Shtojmë dhe erëzat. Ta që erëzat janë në përshtatin me panxarin? Janë në përshtatin me panxarin edhe me përbërësit. Edhe me përbërësit. Përbërësit e pjatës. Apo me preferencat që ka ambisa për shumë mundë. Apo aji që e gatuan. Si me ndonë? Kjo është... Benit. Në... Faktikisht është... Me preferencat e personave... Që gatuajnë? Që gatuajnë. Edhe për shtatja, po jo? Edhe për shtatja. Për shtatja. Kjo është gati? Makaronat shumë të mirat. Atere,
Shumë dhe vendosin pjatë. Pa. Lutëm, ma marrën pjatë. Pa. Një dhe parosit erdhëm. Po gjej një lukë të madhe, ma. Po lukë kemi. Unë jam gati. Ja. Gati për unë jam gati për t'i provuar. Ha? Një lukë dhe një pirun mundësisht. Që t'i provojmë, pamja është e mrekullueshme, ha? Besoj se. Edhe shija duhet t'jetë e mrekullueshme. Jo, po patjetër. Ne ndjejmë aromën, kështu që kur ulesh në tryezë dhe ndjen një aromë, patjetër që është ndjellse, ha, dhe të undon. Marrë buratën. Atëherë, kjo është pjata e makaronit që kena përgatitur sot ne për menun javore që kemi këtu tek lokali ynë. Është një pjatë, besoj se është pjatë e shishme, me të gjithë përbërësit që janë përbërës original dhe të lehtë. Kështu që ju mund ta provoni. Po, do ta provoni. Po, provoni tipin e makaronit me lukë në brezë. Jo, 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 ne nuk nuk jemi shumë të tillë, ne preferojmë njerëz që kanë shije për të ngrënë. Kështu që një pjatë e mrekullueshme duket. Tani gjithmonë ne vlerësimin ja lejmë klientelës. Të mrekullueshme, ju lumë si duar. Faleminderit. E shojmë të pjatë në grafik dhe kthehemi përsëri këtu tek restorant 1 Maj me shef Beni.